Përshëndetje të nderuar teleshikues, jeni duke ndjekur lajmet në Kanal 3. Në vazhdim do të ndiqni. Për 6 muaj në Shpili u prodhuan 187 milion kilovatorë energji elektrike. Në spitalin e përgjithshëm vendime pune për 9 persona. Sokolat festuan fitoren e kombëtares shqiptare. Falë hidrologjisë së favorshme në periudhën janar-qershor të këtij viti në hidrocentralin Shpilje janë shënuar rezultate pozitive. Plani vjetor i cili është projektuar në mbi 300 milion kilovatorë energji elektrike është realizuar me 62%. Në gjysmën e parë të vitit, turbinat e hidrocentralit Shpilje kanë punuar në një dinamikë të madhe. Në këtë periudhë janë prodhuar 187 milion kilovatorë energji elektrike, ose 20% më shumë se periudha e njëjtë e vitit të kaluar. Sipas kompetentëve, prodhimi nga plani i projektuar për tërë vitin deri tani është realizuar 62% të saj. Kjo është rezultati hidrologjisë së favorshme, respektivisht prurjen në lumin Radik dhe Drinin e Zi, si dhe realizimet e riparimeve të planifikuara në kohë dhe me sukses në pajisjet elektromekanike. Prurjet mesatarisht në akumulacionin e liçenit të Dibrës mesatarisht janë mbi 20 metër kub ujë në sekond, ndërsa në akumulacionin ka rezervë ujë për prodhimin e 30 milion kilovatorëve energji elektrike, konfirmojnë nga kjo objekt i rëndësishëm elektroenergjetik. Herë Shpilje, e cila punon sipas nevojave të sistemit energjetikës në 5 vitet e fundit, mesatarisht ka prodhuar mbi 250 milion kilovatorë. Rekord historik në prodhimin e rrymës elektrike në Herë Shpilje regjistroi para 5 viteve kur u prodhuan 500 milion kilovatorë. Mbas vendimeve për punë për ato punëtorë që ishin angazhuar me kontratë, të cilët në muajin prill kanë ardhur në kopshtin e fëmijëve Breshja, dokumentet e tillë këto ditë duhet të marrin edhe 9 persona në spitalin e përgjithshëm në Dibër. Si pas drejtorit të spitalit të përgjishëm Beki Alili nga ana e Ministrisë për Shëndetësi, statusi për punë është zgjedhur për 9 persona, të gjithë janë me shkollë të mesme medicinale. Ky institucion dërzoi kërkesa për 15 persona që ishin në punë pa kontrata, por në fazën e para nga kjo kërkesa përfituan vendim pune vetëm 9 prej tyre, ndërsa të tjerët procedura do të vazhdoj dhe ato të marrin vendime pune në fund të këti viti ose në filim të vitit të ardhshëm. Kjo, siç vlerësoi Alili, është e mirë se ardhur, sepse këto punëtorë do të kenë shumë obligime, por edhe shumë përgjegjësi për përmbarimin e obligimeve ditore në punë. Për ndryshe, institucioni i parë në Dibër në të cilin përfituan vendim pune nga ligji nxjerr nga Qeveria e Republikës së Maqedonisë është çerdhja e fëmijëve Breshja. Sipas drejtoreshës në këtë institucion, 4 punëtorë në prill kanë marrë vendim, ndërsa në fazën e dytë dhe të tretë do të punsojnë edhe 5 persona të tjerë. Edhe këtë sezon, problemi me insektet e dëmshme është prezent. Këto e pohojnë ambulancën të infektologjisë pranë spitalit të përgjithshëm në Dibër. Mantilët e barë sugjerojnë që të kemi kujdes nga insektet e dëmshme, që paraqiten sidomos duke filluar nga pranvera e deri në vjeshtë, por edhe nëse ju ngacmon ndonjë insekt i dëmshëm, nuk ka nevojë për panik, thonë mjekët. Personat të cilët shohin ose ndjejnë se kanë diçka, atëherë duhet të paraqiten deri te institucioni ton, ku mirët për shembull, mirët masa, ku hiqet ato, është gabimi më i madh te personat të cilët janë të kafshuar nga hiqet, mundohen që ta nxjerrin vet. Është ajo është gabimi më i madh për arsye se ato e nxjerrin trupin kurse koka mbeten brenda në lëkurë. Atëherë është mirë të vije te mjeku, paraqitet këtu kene dhe bëjnë ato tamam si duhet të nxjerrjen e kokës të këpushës. Të dhënat oficiale thonë se deri tani, këtë vit janë regjistruar 10 pacientë të cilët kanë kërkuar ndihmë në ordinancën e infektologjisë për shkak të ngacmimeve nga insektet e dëmshme. Pas vendimit të sjellur në Lozan, nga ana institucionit kompetent për zgjedhjen e problemeve futbollistike për 3 pikët që mori Shqipëria për ndeshjen me Serbinë, u festua edhe në qytetin tonë.
Disa qindra të rinë të Dibrës në sheshin Skënderbej, në një ambient të bukur me flamur kombëtar, mbron festuan deri vonë 3 pikë që fitoi ekipi i Shqipërisë me vendimin e institucioneve më të larta të Lozanës në organizim të tifozëve kuqezi, të cilët në kontinuitet ndjekin lojrat e kombëtare shqiptare në futboll dhe tifozëve Sokola të Dibrës me këngë dhe valle dhe nëpërmjet një bine festuan duke ndjekur sukseset të kombëtares. Festa arriti kulminacionin në momentin kur mes tyre arritën edhe motoristë të klubit Iliria të Dibrës, të cilët me flamur kombëtar e ndozën edhe më tej festën. Tradicionalisht në fshatin Galeçnik mbahet dasma e këtij fshati. Edicioni 42 të fillon sonte dhe do të përfundojë nëse me marrjen e nuses nga ana e dhëndrit. Me muzikën e lodrave dhe culeve dibrane nese në fshatin Galeçnik mbahet dasma tradicionale maqedonase. Kjo dasma me prezencën e traditave të këtij rajoni mbahet plot 42 vite. Organizator janë bashkësia lokale këtij fshati me përkahje të Ministrisë për Kulturë, Komunës Mavrov Rëstush dhe institucionet të tjera kulturore. Aktiviteti në fjalka edhe rritingu ndërkombëtar dhe ndiqet edhe nga diplomatë dhe turistë jashtëm. Si pas organizatorëve, pritet që simjet dasmën të ndjekin afër 10.000 turistë. Tani të vazhdojmë me lajmet nga vendi. Presidenti i Maqedonisë Gjorgji Ivanov do të jetë sot në Bosnjë-Hercegovinë, ku do të marrë pjesë në përkujtimin e 20 vjetorit të masakrës së Srebrenicës. Në bazë të agendës, Ivanov do të marrë pjesë në përkujtimin kryesor në qendrën përkujtimore në Potoçari, ku do të mbajnë fjalë rasti kryetari Këshillit Organizativ 11 Koriku 1995 dhe kryetari Srebrenicës Qamil Durakovic si dhe përfaqësues tjerë zyrtar. Sot në Srebrenicë do të marrin pjesë liderët dhe politikanët nga rajoni dhe bota. Ndihmës sekretarja amerikane për Evropë dhe Euroazi, Victoria Nuland, me 13 korrik do të mbërrinë në Shkup për të zhvilluar takime me palët politike për gjetjen e një zgjidhjeje të krizës politike në Maqedoni. Burimet të diplomacisë amerikane theksuan se vizita e saj nuk është e kushtëzuar me zhvillimet aktuale në Maqedoni, por vizita është pjesë e agjendës së planifikuar. Komisari për negociata për zgjerim dhe politikë fqinjësore, Johannes Hahn, të martën do ta vizitojë Republikën e Maqedonisë, siç duket me përpjekjen e tij të fundit që të mundësojë marrëveshje mes liderëve politik në vend me qëllim të dhënjes fund të krizës politike. Han është planifikuar të ketë takime fillimisht të ndara e pastaj të përbashkëta me katërshen e liderëve politik, si Nikola Groevski, Zoran Zaev, Menduk Thaçi dhe Ali Ahmeti, me qëllim që të veproj marrëveshja përfundimtare për dhënje fund të krizës politike në bazë të kornizës së kontraktuar nga 2 qershori që parashikon bajtje të zgjedhjeve të parakohshme parlamentare në prill të vitit të ardhshëm. Ministria e Punëve të Brendshme ka paraqitur një konkurs publik për pranimin e 600 policëve të rinj. Ashtu si përmendet në konkursin në sektorin e Ministrisë së Punëve të Brendshme në Shkup do të punësojnë 435 policë. Nevojitë 20 përmbarues në stacionet policore në Manastir, Ohër, Velez dhe Kumanov, për derisa 25 janë të nevojshëm për stacionin policor në Gjevgjeli. Në stacionet policore në Struk dhe Dibër do të punësohen 15 policë, 10 në Strumicë dhe ka 5 përmbarues në stacionet policore në Resnjë, Tetov, Gostivar dhe Shkup. Kandidatët e përzgjedhur, informoi Ministria e Punëve të Brendshme, do të nënshkruajnë kontratë për aftësim themelor për kandidatët për policë në afat për një viti, e cila do të realizohet në qendrën për edukim në kuadrin e Ministrisë së Punëve të Brendshme. Të vazhdojmë me lajmet nga rajoni dhe bota. Me këngë, brohoritje dhe thirrje, qindra qytetarë dhe sportdashës shqiptar kanë festuar dje vendimin e gjykatës arbitrazhit sportiv që i dha 3 pikë në tavolinë kombëtare shqiptare për ndeshjen me Serbinë. Rrugët dhe sheshet e kryeqytetit u mbushën dje nga tifozët shqiptar, të cilët festuan deri në mesnatë. Me bluza kuqezi veshur, këngë valle, flamuj në duar, të rinj dhe të reja, por jo vetëm, ofruan mbështetjen e tyre për kombëtaren. Por dje nuk munguan dhe reagimet e politikanëve. Pas bërjes së ditës së lajmit, figurat e njohura të parlamentit, shtetit dhe politikës shqiptare shprehën gëzimin përmes rrjeteve sociale. Ndërtë parë që reagoi ishte kryeministri Edi Rama, i cili përmes një postimi në Twitter deklaroi: "Super, ja çdo më thon drejtësi evropiane, pik për kombëtaren kuqezi në Beograd.
Forca Shqipëri. Nuk ka munguar dje dhe një përshëndetje presidentit të Republikës Bujar Nishani për fitoren e tavolin të ndeshjes Shqipëri-Serbi. Ashtu si shumë politikanë të tjerë, edhe kreu i shtetit ka përdorur rrjetet sociale për të shprehur gëzimin e tij. Bujar Nishani ka postuar një foto të kombëtares dhe bashkë me të është shprehur urime ekipit kombëtar. Mëngjesin e sotëm është miratuar nga parlamenti plani i masave të parashtruara nga kryeministri Alexis Tsipras. Tsipras mori mbështetjen e ligjvënësve për planin e reformave ekonomike duke i dhënë atij të drejtën ligjore që të negociojë për të arritur një marrëveshje me bazë propozimet greke që synojnë të japin fund krizës së borxhit. Për para votimit, kryeministri grek u tha parlamentarëve se ata kishin një detyrë kombëtare për të mbajtur gjallë popullin e tyre. Ne do të kemi sukses, jo vetëm për të qëndruar në Evropë, por për të jetuar si të barabartë me kolegët tanë me dinjitet dhe krenari, tha Tsipras. Në total, 251 deputet votuan pro, 32 votuan kundër, ndërsa 8 të tjerë abstenuan. Ndërkohën, 9 deputet të tjerë përfshir ish ministrin e financave Janis Varoufakis mungoni në sallë. Ndërsa mesanëtarëve të partisë Syriza që abstenuan ishte edhe kryetari i kuvendit Zoe Konstantinopoulou dhe ministri i energjetikës Panayotis Lafazanis. Pavarësisht mbështetjes së parlamentit për masat, Tsipras u përball me një rebelim në partinë e tij që mund të kërcënojë shumicën në parlament. Masat u miratuan me mbështetjen e partive opozitare pro-europiane. Mëngjesin e sotëm, një autobomba ka shpërthyer në selinë e konsulatës italiane në qytetin e Kairos në Egjipt. Autoritetet egjiptiane konfirmojnë zyrtarisht se ka një viktim e 5 të plagosur, 2 policë egjiptian të konsulatës dhe 3 kalimtarë. Po sipas këtyre autoriteteve, asnjë nështetas italian nuk është i plagosur. Ndërtesa ndodhet në qendër të qytetit të Kairos në rrugën El Gala, në këto orë të mëngjesit është ende e mbyllur. Kanali televiziv A1 Jazera informon se kishpërthim është një antar i shkaktuar nga një autobombë, por që nuk dihet se objekti kryesor i tij ishte apo jo konsulata italiane. Lajmi është konfirmuar edhe nga autoritetet italiane. Tani vazhdojmë me parashikimin e kohës për sot dhe për ditët në vijim. Lajmet e ditës sotme. Ju faleminderit për vëmendjen dhe bashkë mirupafshim.